Teatri i kukllave, i cili është shndruar ndër vite në mjedisin e dashur për shumë fëmijë, ka festuar 65 vjetorin e themelimit të tij, duke vlerësuar të gjithë kontribuesit që i dhanë jetë dhe zhvilluan atë. Ish drejtori i teatrit të kukllave Gjik Kurtiqi vlerësoi punën e shumë aktorëve, regjisorëve, skenaristëve që konsoliduan më tej teatrin, ndërsa skulptoria dhe skenografja Majlinda Frashëri u shpreh se puna në grup e teatrit ka qenë elementi kryesor i zhvillimit të tij. Kjo skenë, kjo salë, kjo teatër, me jalin shumë kujtime. Kam punuar një jetë gjatë. Teatri e më konsolidua në sajtë të kontributit që ka dhe një plejadë të tërë me regjizor, aktor, piktor, muzikant, që kush më shumë dhe kush më pak kanë dhe në kontributin e tyre në turin dhe fillin e teatrit të kukllave. Dhe një staf të tërë në Prapavi që kanë dhe në për teatrin e kukllave mundjen dhe vetën e tyre. Me të vërtet kemi qenë një korektiv i më i përmbushëm, kemi pasur shumë bashkëpunime njëri tjetrit, edhe në kukull. Asnjëherë nuk kam punuar vetëm, gjithmonë jam munduar të marr mendimin e grupit të aktorëve. Gjithë teatrin ka pritur me ekran hapur, më ka dhënë mundësi që unë të bëj disa premiera në këto pak ditë që jam këtu. Mund të përmend këtu Hyrushën, kam bërë skenografin, parukët, kostumet, do të përmend Zezakët, që i mbaj mend, do të përmend Shtatë Xhuxhat, cilët e mi kënaqur shumë, këto janë disa çfarë që unë haroj. Mendoj që mund të jem dhe mund të jap akoma teatrit, në qoftë se do të shohë. Drejtoresha e teatrit të kukllave Monika Lubonja, e cilësoj si pjesë themelore të saj teatrin, me të cilin është rritur që fëmi, ndërsa Ministre e Kulturës Mirela Kumbaro vuri në dukje se puna e madhe artistëve është ajo që e ka mbajtur gjallë teatrin. Unë kam pasur një fëmijëri dhe e kam kaluar në këtë teatr. Të festosh, të përkujtosh 65 vjetorin e këtij institucioni, sillesh në zemër, në mendje dhe në emocione gjithë ata njerëz të jashtëzakonshëm që kanë dhënë jetën dhe vazhdojnë edhe sot edhe kur po punojnë, prapë të ndjekin këtë aktivitet, duke falenderuar me gjithë zemër ata që më kanë kënaqur, zbavitur dhe edukuar mua, ku kam qenë fëmijë në këtë teatr, të gjithë ata që sot kanë rritur, rrisin, edukojnë dhe zbavisin fëmijët e mi dhe të prindërve të prezitimës. Në këtë 65 vjetor, u ndan kupa dhe certifikata mirënjohje për 52 artistë, ndërsa u shfaq premiera Hipopotami Misterioz e vënë në skenë nga regjisori rus Vladimir Berkun.